Përshëndetje, unë jam Kiqja, 25 vjeqe. Bëj pun të gjithanshme, bëj pun të shpis. Nga qyteti bukur Lushnjës, por jetoj në Tiran. Famën. Po gëzohem, asin që thjesht gëzohem. Gëzohem qesh me lotë, shkrijem. Mua më qëtëson, jo vetëm nga debate, po në çdo lloj dhe ku marë flaka po gjëra këshu, unë më qëtëson vetëm atësi, asë një lloj gjëje tjetër. Aja kam këthy? Jo, asë më intereson, a i që thjesht ish isha dhe kaqë. Ata jam këthy, ata i me janë këthyrë mua, unë jo atyre. Isha martu valaj, fiksime kam që e bëgull më shkumbin Ismailin. E kam shumë këngëtar, e kam qef, më shkumbin, kam qef, qa do në tepër? Kam qef. Familia, vetja ime. Që mos t'isha ka që mirë, t'isha pak më keqe. Më ndish dhe më voto.